Një 72 vjeçar I cili ka qenë duke u futur në Shqipëri nga pika e kalimit kufitar Hanihotit është arrestuar nga policia pasi mbante armë me vete. Në përpjekje për të shmangur kontrollin nga pala malazeze, 72 vjeçari Faruk Sekja është larguar me shpejtësi dhe është futur në territorin e vendit tonë, në pikën e kalimit kufitar Hanihotit, në territorin e malit të zi në dalje për në Shqipëri. Shtetasi Faruk Sekja, I cili drejtonte një automjet tip Benz, nuk ka ndaluar për të kryer procedurat për hyrjen në Shqipëri dhe është larguar me shpejtësi duke u futur në territorin shqiptar, njofton policia. Ai ka tentuar të fshehë armën e zjarrit, pistolet mbrapa një ndërtese në pikën e kalimit, por është kapur nga policia. Ndërkohë, gjatë kontrollit që efektivet e policisë kufitar I kanë ushtruar në automjet, I kanë gjetur të fshehura edhe 17.640 euro të ndara në disa pjesë. I moshuari rezulton me precedent të mëparshëm penal për armbajtje pa leje. Ndaj tij rëndojnë veprat penale, trafikimi I armëve dhe municionit, mosdeklarimi në kufi të hollave dhe I sendeve me vlerë, pastrimi I produkteve të veprës penale dhe mosbindja ndaj urdhrit të punojësit të policisë.